Po, doktor, t'lut, no, tu kisha lut. Ki kujdes për babin, bëne maksimumi për të tu kisha lut. Lidhe më regojen kur t'fojnë me mu, o plak i kesh. O, djali mirë, për mjë ngre komën Martines nuk jem plak. Bile ja di dorën fort ma mirë se ju të rritë. I kum siguru si jenë të më dashtë. E pse more s'kallëzëjshë pra që i kini siguru pare ta finë, pse s'kallëzëjshë? Kur ndjerët kjo virone nuk shtihet mbret pa e qkrip. Ka dole vre mos o gotë, nuk vi mo kur këto. Halo po boj se ka të rur, vjem këtu mi prishnervat me këso mua vejt e palidhje. Që i hajbori të bo me mua? Marë qështë e një këto? E një shumë mirë, bile? Qa që do t'ja? E? Të shumë ma gjithë një mune t'in, a kam shumë rëgjente. Tu jam pare, doktor! O, nuk i kam për e parë, nuk i kam parë! Nuk i kia, ha? Nuk i kam! Nuk vi mo kur këto, pesh mos më vroj, ama? Falë nëse ju pengoj. Djema unë ju presë juve në e dhe pagesën e krymas në e, okej? Okay? Ciao!